Paketa e sigurisë në perimetrin institucioneve arsimore para universitare ishte tematika e mbledhjes së mbajtur paraditën e sotme në institucionin e prefektit të qarkut Durrës, për zëvendës ministrin e Brendshëm Andi Mahila. Paketa e sigurisë nuk është një angazhim vetëm në nisje të vitit shkollor, por është një angazhim afatgjatë. Nuk është një angazhim i fillimit të vitit shkollor, siç jemi tashin në këtë periudhë, është një angazhim deri ditën e fundit të vitit shkollor. Dhe është një angazhim që duhet të vazhdoj për çdo vit, duhet të krijojmë eksperiencat dhe ato lidhje ndërinstitucionale që produkti të jetë i garantuar. Prefekti Emilian Jani renditi para drejtuesve të institucioneve vendore, pikat kryesore ku bazohet puna e task force-s për sigurinë në shkolla. Planizimi i një harte nga çdo ZVA për se përket rrezës prej 50 metra, hapësirë e cila mund të jetë e variueshme, rreth institucioneve arsimore paraversitare. 2. Vendosje sinjalistikës rrugore horizontale dhe vertikale pranë çdo institucioni arsimor nga bashkitë përkatëse. 3. Kontrolli dhe orientimi i lëvizjes së mjeteve brenda perimetrit të sigurisë nga policia bashkiake, ekzobashkia dhe policia rrugore. 4. Kontrolli i rrept i produkteve fushimore nga AKU. 5. Pajisja e mjediseve brenda dhe jashtë institucioneve arsimore me kamera për njësësi sigurie më të lartë nga bashkitë përkatëse. 6. Pajisja me fikse zjarri për shuar një zjarrit nga MZSH-ja. 7. Monitorimi i kushteve të higjienës për dorimit të duanit dhe i pijeve alkoolike për nxënësit në moshën 18 vjeç brenda mjediseve të institucioneve arsimore nga ISSH-ja. Prishja të gjithë ndërtimeve apo në proces ndërtimi pa leje që ndodhen brenda perimetrit të sigurisë nga inspektorati vendor për mbrojtjen e territorit në varësitë të bashkive. Dhe e fundit, fuqizimi i rolit të kompetencave të oficerëve të sigurisë për parandalimin dhe mbrojtjen e nxënësve nga kriminaliteti, fenomenet që lidhen drejtpërdrejt me përdorimin e substancave narkotike, dhuna dhe krimi kibernetik nga ZVA-t përkatëse. Ndërsa drejtuesit e institucioneve nisën të relatojnë lidhur me efektet që ka dhënë paketa e sigurisë në këto javë të para të implementimit të saj, shefi i policimit në komunitet pranë drejtorisë vendore Durrës, Karafil Xholi, theksoi se gjatë punës së përditshme me nxënësit, theksi nga strukturat e rendit vjet tek pasojat me të cilat të miturit dhe adoleshentët mund të përballen në raste veprimesh të kundralishme. Kur diskutojmë me nxënësit, më tepër i trajtojmë pasojat që u vijnë nxënësve në momentet kur fillojnë çështje penale, regjistrohen në gjykatë në prokurori, që më vonë do kem pasoja. Përveç çfarë folim që nuk duhet të shkelni ligjin, nxënësit më shumë kanë frikë pasojat që do vjen, edhe kjo në ka dha një rendiment të mirë. Në vazhdim, mbledhja vijoi pa praninë e medjave.